shkruan Ylli Pata. Drafti i paraqitur nga Gazment Bardhi si një platform bashkimi, natyrisht nuk është një tekst i pandryshueshëm, pasi edhe pala tjetër mund të shtojë dhe ndryshojë përmbajtjen, por është një ide për të çuar tek një qendrim elektoral i përbashkët i opozitës, qendrim që në thelb do të çojë që të ketë kandidatë të përbashkët për kryetar bashkie, si dhe një ekip drejtues të përbashkët. Por siç e tha Gazment Bardhi, pala tjetër, edhe pse ka bërë të ditur se do bashkimin, nuk është përgjigjur për draftin. Dhe Sali Berisha, i cili ishte mbrëm në intervist televizive në Euronews, vetëm që nuk tha gjë për draftin, por kërcënoi grupin parlamentar, kur tha se do t'i trajtoj si fraksion. Po le t'i marrim pikat me radhë. Ndasit në mendime dhe qëndrime për çështje të ndryshme brenda Partisë Demokratike, nuk duhet të pengojmë bashkëpunimin e demokratëve në nivel lokal për zgjedhjet vendore. Për këtë qëllim, duke respektuar mendimin e cili do për zhvillimet dhe çështjet e ndryshme brenda Partisë Demokratike, angazhohemi të krijojmë frymën e nevojshme të bashkëpunimit dhe fitores së zgjedhjeve lokale nga Partia Demokratike, duke ndërprerë dhe dënuar çdo sulm, shpifje apo gjurrëtie ndaj mendimit ndryshe brenda partisë. Grupi Fultores, jo vetëm që nuk ka rreshtur sëndari strukturat lokale, por çdo ditë po rrit kërcënime ndaj të gjithë atyre që nuk i bashkohen Fultores, e kur këta qëllojnë kokë shkret, i kthejnë metodave shikase, po shikoni si ju la Ali Basha si të vetmuar dhe nuk ju mbron, ndërkaq nuk rreshtin sulmet të akuzat ndaj pjesës tjetër të PD-s. E dyta, ngritjen e këshillit drejtues politik në nivel qendror dhe në nivel të çdo njësie vendore, me përgjegjësi kryesore krijimin e frymës së bashkëpunimit mes demokratëve dhe garantimin e fitores së Partisë Demokratike. Këshilli drejtues politik siguron përfaqësimin e barabartë gjithë përfshirës në nivel qendror dhe lokal, dhe është përgjegjës për të garantuar zbatimin e këtyre parimeve të bashkëpunimit. Përbërja e këshillit drejtues politik në nivel qendror caktohet me mirëkuptim dhe frymë konsensuale. Bashkëpunimi nuk është një fjalë goje, por ai mund të arrihet nëse ka një vullnet për ta bërë, e për këtë duhen dëshmi të qarta. Vepra konkrete, qoftë në qendër, qoftë në bazë. Të shikojmë ç'ndodh në PD, Seli është zaptuar nga Berisha dhe mbështetësit e tij, ndërsa pjesa tjetër qëndron përgjithsisht në zyrat e grupit parlamentar, pasi në Selin Blu bukurojnë ata që linçuan dhe sulmuan Roland Bacon e shkatruan Selin e PD-s më 8 janar. E treta, për zgjedhjen e një kandidati të përbashkët fitues që përfaqëson gjithë Partinë Demokratike të Shqipërisë dhe çdo zë opozitar në njësitë përkatëse vendore. Përzgjedhja e kandidatit të përbashkët fitues për kryetar bashkie bëhet me sistem pikëzimi dhe shpallet nga Këshilli Drejtues Politik. Në këtë sistem përfshihen 50% e pikëve nga votimi sipas parimit një antar një votë dhe 50% e pikëve nga vrojtimi i opinionit të gjerë publik nëpërmjet sondazheve. Pas konsultimit dhe marrjes së propozimeve nga antar të Partisë Demokratike apo flukse të tjera opozitare, kandidatët që përfshihen në procesin e vlerësimit propozohen nga Këshilli Drejtues Politik në nivel vendor dhe miratohen me unanimitet nga Këshilli Drejtues Politik në nivel qendror. Rregullat e detajuara për zbatimin e sistemit të pikëzimit përcaktohen me unanimitet në Këshillin Drejtues Politik në nivel qendror brenda një jave nga nënshkrimi i këtij dokumenti. Drejtimi i proceseve në njësitë vendore bëhet me unanimitet nga Këshilli Drejtues Politik në nivel vendor. Në rast mosmarrveshje, Këshilli Drejtues Politik në nivel qendror ushtron të drejtën e ndërhyrjes. Në këtë pikë, sërish Sali Berisha ka luajtur politikën e faktit të kryer, po zgjedh kandidatët ose kandidatët për kandidat, duke imponuar në proces. Gjithashtu ka lidhur një aleancë me Ilir Metën pa u konsultuar me pjesën tjetër të PD-s, siç edhe e konsideron veten e tij dhe strukturat e tij si struktura të PD-s, kur në fakt nuk janë të tilla. Përveç Selis Blu, në bazë Sali Berisha dhe foltoria e tij nuk kanë kontroll të degëve, por të grupeve të interesit që duan të marrin drejtimin e degëve. E katërta, përzgjedhja e kandidatëve të Partisë Demokratike për antar të këshillave bashkiak garanton përfaqësimin proporcional të të gjithë antarëve të Partisë Demokratike. Përzgjedhja bëhet me unanimitet nga Këshilli Drejtues Politik. Edhe në këtë pikë, Berisha jo vetëm që po luan me politikën e faktit të kryer, por edhe i ka dhënë të drejtë Ilir Metës dhe të drejtojë këshillat bashkiake aty ku PD ka shumicën. E pesta, fushata zgjedhore drejtohet nga kandidati për kryetar bashkie në çdo njësi vendore, në bashkëpunim me Këshillin Drejtues Politik, që përbën shtabin e fushatës zgjedhore në nivel qendror dhe vendor. Kjo pikë do të ishte një risi rëndësishme politike, që në çdo vend perëndimor është një standard, madje edhe në Shqipëri. Në vitin 2011, Sali Berisha i la Lulzim Bashës fushë të lirë në kryeqytet, duke u mënjanuar sepse këtë ja këshilloi kompania amerikane e strategjisë elektorale Podesta Group, por Sali Berisha e Ilir Meta nuk i lën protagonizmin jo vetëm kandidatëve, por asnjë faktori tjetër që mund të jetë popullore e tërheqës. Rasti i Berind Kolliçit, i cili ishte drejtuesi i Komisionit të Rithemelimit një vit më parë e u mënjanua nga Berisha brenda natës, është një ilustrim i qartë për këtë. Pika e 6,
Këshilli drejtues politik në nivel qendror dhe vendor pas konsultimit të tyre i bashkojnë edhe përfaqësues të partive parlamentare të tjera opozitare. Këtu është edhe handikapi politik më i madh i Foltorës, siç ndodh në degët e Shkodrës apo bashkive të Veriut, ku PD i ka bastione. Megjithatë, njerëzit e Foltorës nuk rreshtin së sulmuar i krerët e strukturave, duke imponuar struktura paralele. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.